E diela elektorale e liderit demokrat ishte Elbasani. Në hyrje të tunelit të Krabës, Lulzim Basha u ndar për të përshëndetur mbështetësit e tij. Fjala e vërtetë për tunelin e Elbasanit në vitin 2009, kur pata ndërrit kryesoja listën e Partisë Demokratike për qarkun e Elbasanit, është fjalë e mbajtur. Në Elbasan u takua me familje të vjetra të këtij qyteti, të cilve ju shpjegoi pse nuk replikon me kryeministrin. Ju e keni parë që unë si jam përgjigjur. Jo se s'di ti përgjigjem. Jo më njëfni mirë. Di ti përgjigjem. Por sepse është humbje kohe. Sa i do t'a kthej këtën betej midis meje dhe ti. Në fakt koha e ti ka mbaruar. Kjo s'është betej midis meje dhe ti. Basha kërkoi vot besim të koalicionit të opozitar si e vetmi u shpres në ndryshimi. A ka shanse një njeri që ka 8 vite pushtet më shumë se çdo kush tjetër që nga koha e Enver Hoxhës, që ato që si bëri 8 vite me radh, ti bëj 4 vite të ardhshme? A e shikoni këtë njeri si mundësin për ndryshim? Apo do të votoni për Partinë Demokratike, për Aleancën për ndryshim, për normalitetin, për një program konkret? Kreu i opozitës u angazhua sërish të përshpejtoj rrugën e antarësimit në bashkimin evropian.